Shpalosi programin e vet për Gjakovën. I pranishëm ishte edhe kreu i saj Fatmir Limaj, i cili pati plot kritika për pushtetin aktual, derisa për vete tha se qëllim e kanë një Kosovë më të mirë. Le të ndjekim bashkë një pjesë të deklarimit të tij. Asnjëherë që s'i ka kushtet e mira në fund ditës, dytë janë të pakënaqur. Për arsye të ndryshme, ama të dytë janë të pakënaqur. Sepse, të nderuar miq, është shteti që krijon etninë dhe krijon disponime përmes orientimeve të veta, përmes vizionit të ndryshimit të gjërave të mëdha. Dhe pastaj poshtë punohet fort për të realizuar ato. Për këto edhe shumë arsye intelektualë këtu të Gjakovës, anekënd Kosovës, po bashkohemi bashkë për t'i dhënë një zë nacional Kosovës. Për të ndihmuar për aq sa mundemi dhe aq sa dëgjohemi, mos me la me bo ma keq ky vend.